Ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri është dënuar përfundimisht me burg. Pas më shumë se 4 orë, gjykata e posaçme e apelit ka dhënë vendimin përfundimtar duke e dënuar me 5 vjet burgim për shpërdorim detyre. Por për shkak të gjykimit të shkurtuar, ai është dënuar përfundimisht me 3 vjet e 4 muaj. I pranishëm në seancën gjyqësore ishte vetë Sajmir Tahiri, i cili siç shihet nga pamjet ishte i tensionuar në pritje të vendimit. Gjykata në vendimin e saj ka hedhur poshtë konvertimin e shkallës parë me shërbim prove, ndërsa tokat e zeza shtuan se provohet lidhja Tahirit me Mojsi dhe Artan Habilaj. Lënë në fuqi të vendimit numër 60/19/2019 të gjykatës shkallës parë për krimet e rënda Tiranë me ndryshimin si më poshtë. Mosbatimin e nenit 59 kodit penal për të pandehurin zotin Sajmir Tahiri. Vuajtja e dënimit me burgim për të pandehurin zotin Sajmir Tahiri fillon nga dita e ekzekutimit të këtij vendimi dhe të kryhet në një burg sigurisë zakonshme. Dënimi i Tahirit nis më njëherë pas publikimit të vendimit të formës së prerë. Pas vendimit ai është munduar të ruajë qetësinë, por ka preferuar të mos komentojë asgjë për mediat. Në profilin e tij në Facebook ka publikuar një mesazh ku shkruan: "Kjo është një padrejtësi dhe se ai nuk e ka shkelur kur ligjin." Ju dua shumë të gjithëve. Më vjen keq që shkoj kështu. Jam moralisht i qetë, nuk kam shkelur kur ligjin. Kam dashuruar çdo ditë të punësime. Jam i lumtur që kam bërë detyrën siç më mirë munda. Është thjesht padrejtësi. Avokati i mbrojtës Max Haxhia e ka quajtur vendimin për ish-ministrin e brendshëm skandaloz. Po është një vendim skandaloz. Në këtë vend dy gjëra dihen që janë të sigurta, lindja dhe vdekja, të tjerat nuk dihen. Në qoftë se dënimi Sajmir Tahirit do të kënaq dhe do të përmbush të gjitha atë shqetësim që kishte dhe prishmëria që kishte opinioni shqiptar, le të quhet i përmbushur. Seancat ndaj Sajmir Tahirit kanë patur edhe interesimin e ndërkombëtarëve, pasi është ndjekur nga përfaqësues të ambasadës amerikane. Në seancën e kaluar në 31 janar, SPA kërkoi 12 vjet burg për Tahirin, e po ashtu edhe për Jael Çelën. Tahiri u dënua nga krime të rënda për shpërdorim detyre me 3 vjet shërbim prove, ndërsa apeli i posaçëm e ktheu për gjykim në shkallën e parë. Pas këtij vendimi, ish-ministri bëri rekurs në gjykatën e lartë, e cila e ktheu sërish në apelin e posaçëm, por me trup të re drejtuese. Fillimisht Tahiri u akuzua për 3 vepra të rënda penale: korrupsion të zyrtarëve të lartë, trafik të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim dhe grup të strukturuar kriminal në kuadër të dosjes Habilaj. Tahiri bëhet ministri i parë i brendshëm që dënohet për shpërdorim detyre me vendim të formës së prerë.